Una, do i shohem nga do asma Albina dhe jo sepse kemi edhe shumë çka të bëjmë. Hajde shohim. A di pse desha me fajle? Se do asmat e VIP-a, do më thonë veç janë tona që dita e ditës pak më, sa më shumë. Veç kur po dalin, u martu. Po, e veç kur po dalin edhe po festohen në njëra të ndryshme. Po. Çka më pëlqej të dasma e Albinës? Në fakt unë as nuk e kisha ditë që kanë pas ndaj lidhje, a janë folur për ndaj lidhje, veç që po ashtë që janë martu dhe në herë klikova, thash ashtë, taman, Albina 2. Po, për qa që e kanë kuptu se arënësishmë është jeta private. Po. Edhe nuk do me thonë gjithçka me tregu publikut, edhe pse je VIP, mund të shka do që do me mbajti sekret, kemi mujt me mbajti. E ndoshta kjo është pikrisht arsye pse këta e kanë festu dasmën në Las Vegas. Do me thonë kanë udhëtu bashkë me familjarë të ngushtë edhe meqë të ngushtë, edhe kanë shku në Las Vegas, edhe atje e kanë bërë këtë fotën e dasmës, edhe është një thonje që njëhet në krejt botën, what happens in Vegas stays in Vegas. Çka do të ndodhë në Vegas, mbetet në Vegas. Atëherë pra, po besoj që kjo është arsye pse këta e kanë mbetur në Vegas, martesa nuk vjen kënej. Nuk vjen kënej me ndarje. Nuk e di tash a kanë më kthyer si çift se çka ndodh në Vegas, çndron në Vegas. Duhet më martu valla edhe një herë në Kosovë sepse nuk kanë ndonjë që të martuar. Edhe pa tupana, pa gjona, nuk i di. Domos pak tallavat, lutem. Po një dasmë e lezetshme, e vogël. Shumë mirë. Me një dark, do me thonë paka shumë e stilit Amerikan, po me gjithatë shumë e bukur. Edhe Albina duke ditë se dizajnatore, që është veqja saj, që ka bo vetë fustanin e vetë, do me thonë, interesant. Para me ndohë, vetë krejt, jo është menzimet mdoja. Garante edhe për kostumin e bashkëshortit. Pagajlje për ata sigurisht kur i ka nejtë gati. Mirë. Do asma për napëlqen për hajrë, qifti u trashigofshin sigurisht. Sepse Vlona dhe Argnesa. Kush po mthir? Kush të thirë ndasëm? Po pse se shku besi? Edhe unë punë jam. Asna nuk mujtë me mirë që po, ka punë po, se jo që diçka. Dëgjusi ta po për kujdesën më na thirë ndasëm a verës, kush edhe ju regjia jeni të ftum. Deri tash jemi të thirë në bashkë. Dëgjush Las Vegas me Prishtinën qëto, ade nuk është që s'ke shumë shku, ade për një minuta. Edhe në klinë e ke ka qështë qka ndodhë në klinë me. Qka ndodhë në shtupel, me të të shtupel. Qka ndodhë për të kufine, anemve. Mirë, parë hajgare. Shumë mirë hajgare, sepse shumë seriozisht e morëm edhe Martelsën, edhe librin e Loredanës, po me gjithë atë janë... Kem të ronë depresion për bakë. Ja, e depresion, mas me qenë nga zmendit depresion bimë. Mirë, a ike me telefonatën e parë, jo, po...